Përshëndetje. Erdhi momenti për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Pjesa e parë e ditës ka vijuar me kthjellime dhe brendësira të herpasershme, duke gjeneruar shire të dobët kryesisht në zonat malore dhe në veri të Shqipërisë. Deri në mesnat, pjesa më e madhe e vendit do të mbetet me kthjellime të shkurtra dhe brendësira kalimtare, duke rrezikuar shira afat shkurtër në zonat jugore dhe qendrore të vendit. Ndërsa pjesa e veriu të Shqipërisë mbetet me vrensira dhe shira. Temperaturat e ajrit kanë pësuar rënje me 2 gradë në vlerat të mëngjesit, ndërsa mesdita ka sjell vetëm një rënje të lehtë të temperaturave, ku vlera minimale në rang vendi ka zbritur në erë sek deri në 1 gradë Celsius, ndërsa maksimale është ngjitur në 19 gradë Celsius në Fierë dhe në Sarandë. Era ka fry mesatare në tokë dhe në det, duke arritur shpejtësinë 40 km në orë nga drejtimi jug perëndimor. Për pasoj, në brigjet e Adriatiku dhe Jonit është gjeneruar dallgëzim mbi 3 ballë. Po cila do t'jenë kushtet atmosferike për 24 orë të ardhshme në vend? Me kthjellime dhe vrensira kalimtare, paraqitet pjesa jugore e vendit tonë, ndërsa me vrensira më të dukshme dhe rreshtje të dobta rrezikojnë zonat veriore dhe më pak ato qendrore të vendit. Mesdita do të sjellë stabilizim të kushteve të motit, duke bërë që pjesa më e madhe e territorit të dominohet nga kthjellime dhe vrensira kalimtare, ndërsa zonat malore paraqiten me vrensira më të dukshme, si edhe mbeten të rrezikuara nga rreshtje të pakta të karakterit lokal. Temperaturat e ajrit do të pësojnë një rënje të lehtë në orët e mëngjesit, por mesdita do të sjellë përsëri një rënje me 2 ose 3 gradë të temperaturave në territor. Era do të fryjë e lehtë, por her pasere deri mesatare me shpejtësi 30 km në orë nga drejtimi verior dhe i veri lindor, duke bërë kështu që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të gjenerojë dallgëzim deri në 2 ballë. Për 24 orët e ardhshme, edhe vendet e Ballkanit mbeten në kushte të paqëndrueshme atmosferike, ku do të dominojnë vrensira dhe rreshtjet e pakta të shiut dhe të dëborës. Për sa i përket pjesës së kontinentit evropian, pjesa më e madhe e Europës paraqitet me kthjellime, ku pjesa qendrore dhe lindja e kontinentit do të dominohen nga moti kthjellët, por shumë i ftohtë. Ndërsa me vrensira dhe rreshtje dëbore do të jepte Europa veriore dhe rajoni i Baltikut. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen dhe bashkë miru takofshim.